me 70 gradë shqiptar. A interesi më ku? Unë të kam thënë. Që e ke këtë muhabete ti më? Unë të kam thënë. Unë nuk e di se sa burr i sa grave je ti. E, pra, Unë jam qa është kjo? burr i një gruaje. Kaq. Qa është kjo? Citoj unë tamam se kam qenë prezent kur e keni bë. Ishte gjithë ça nuk kupton ti, të ka pyet Miri me burr grash. Ti ke thënë unë nuk kuptoj brenda shtëpisë. Miri ka thënë po s'ka rëndësi brenda jo brenda kur thuhet si fjalë është Brenda ose jashtë. Është një gjë që mbetet brenda ose jashtë dhe të ka dhe ashtu dhe unë atëherë tha Miri mund të nuk kuptoj që ti je burri më shumë se sa një gruaje jashtë. Po se si duket? Jo jashtë, jashtë. Jashtë, jashtë, e ke thënë jashtë për kufizimin, Unë nuk pik, e di pik, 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 e ke thënë jashtë, ja si burrët po ta tha. Nuk ka qenë ashtu, ka qenë kështu. Ashtu ka qenë Miri. Burr, grash, unë jam burr i një gruaje. Mos ja fjalën që thua dhe trego Po dëgjoj, burrë që por nuk ka i rik tash na po. Po trego burrë si që jashtë burrë edhe të thua po ka po ka bin falë dhe mbyllë si deri. Po dalësh edhe ka marrë mua për që të shkoj kështu. Do da. Por nuk ka qenë drejtuar ndaj teje. Ka qenë thjesht për të kuptuar se sa e rëndë është fjala. E rëndë është fjala që ka thënë ai. Okej. Ma le mua, po, ça ke? Ta kam lënë. Po. Kaq, po mos hajde me më kërku, lene këtë, më bëj këtë, më bëj ato. Fare, se më intereson me të kërku. Fare. Se ç'a dua. As kam për të bërë asnjë gjë, pra. Është interesin tim. As i lloj interesi. As nuk e dua. Vazhdo pra. Vazhdo punën. S'ku po të mohoj. Pa le ti ti ishe tu fjet, shkove fole atje, erdhe hapë edhe herë muhabetin. Po i ka kuj mu ma bën ti atë, se se di unë. Do hap ka muhabeti kur tash ke ti. E sqarum prajmë në atë. Nëse mirë, ti vazhdo me mendimet e tua, do vazhdoj me mendimet e mia valla. Secili është rrugë vetë tu. Ti më the mua je burr grash, do unë thash. Burr grash kam thënë për këtu brenda. Ti ke thënë burri më shumë se i gruaje jashtë, jashtë, jashtë. Jashtë, edhe kjo që ke thënë ti ishte. Ti për jashtë e kishe burr. Jo, se kisha për jashtë, s'ta kam specifiku jashtë. Po, s'kam fol. Ti e kishe për jashtë, edhe unë e kam për jashtë. Nuk kam për jashtë. Për jashtë. Për jashtë, për jashtë e ke. Po, Për jashtë do do dalësh. Për rregull. Kush unë? Po për jashtë për dal. Kur? Kur të vi mundësia? S'ka për dal. As unë. S'un jam. Po ti. Po je ti. Je ti pra. Po ti je rreziku mos jam. Po dhe ti do dalësh në një moment. I fundit. Pa ndërroje. Okej. Vetë ma ke thënë kur erdhe. Me atë që ke, kush ta ka thënë? Do dalësh ti i fundit? Po. Kam thënë ti? Po ti je dhe gënjeshtare. Ti po gënjen tani. Po gënjen ti. Po bëm gjithat prime për atë gjë. Po gënjen ti. Dole edhe në prime, the, kam Po dalë me gënjen ti. tre video në prime. Po shumë bukur. E pra, po ishte një nga video ishte kjo. Shumë bukur pra, Si u një nga sqaru? video që ishte shëmtuar. Si doli? Ishte shëmtuar. Si doli në fund, Shëmtuar. përfundimi. Shëmtuar doli. Burr grash, Edhe- të thanë, koncept burr Jo, grash se është than kështu. fare, se than fare. E than morën në ata. të gjitha kontekstet E që than mund ta ata marrë atje, një ma, person. a dëgjove ti?